Vitet e fundit, turizmi në vendin ton ka marrë një hov të madh për të rritur numrin e turistëve, kryesisht ata të huaj, nevojitet diversifikimi ofertës turistike, si dhe shtimi i gujdave në zonat e mbrojtura, duke ditur që trendi i turizmit për vitin 2023 dhe 2024 është ekoturizmi. Për këtë qëllim, Administrata Rajonale e Zonave të Mbrojtura Korçë ka zhvilluar një takim me pedagog të Universitetit të Korçës, specialist të turizmit në Bashkitë e Qarkut dhe agjencitë turistike, me qëllim promovimin e zonave të mbrojtura dhe jo vetëm. Është shumë e rëndësishme që turistët të kenë disa lloje turizmi për të aplikuar në rajonin ton, pasi ne kemi burime të shumta natyrore dhe mund të aplikojmë turizmin malor, turizmin natyror, turizmet sportive apo dhe turizmin aventurier. Mund të shtojmë guidat hiking, mund të shtojmë guidat e shtigjeve për çiklizëm, mund të shtojmë motociklizmin. Gjithashtu një element tjetër shumë i rëndësishëm është vizita nëpër monumentet e natyrës dhe monumentet e kulturës të cilat ndodhen në praninë të zonave të mbrojtura. Për specialistin Gani Bego, shtimi i guidave turistike në zonat e mbrojtura shihet si një mundësi për zhvillimin më tej të turizmit dhe të ekonomisë lokale. Vitet e fundit po i mësojmë shumë faktit të shtimit të shtigjeve natyrore që janë brenda territorit të zonave të mbrojtura. Për vetë faktin sepse vitet e fundit është rritur dhe interesi i turistëve për të vizituar këto zonat e mbrojtura. Puna e turizmit vjen zinxhir duke rritur ekonomitë lokale të banorëve të zonave malore. Ky takim u zhvillua në kuadër të 27 shtatorit, ditës botërore të turizmit.